Kisha vazhdonte punën tonë ti, po mos na e trego detajet. Faleminderit shumë. Ishte tash atë muzikë na lodhëm atë muzikë. Okej, po janë të... Mos na i trego detajet, faleminderit. That number, nuk di që ka bën, dia jetë. Se dhe me kjo si keni bajtë të gjana, ju jeni ato çuna që E, më rama që mund, bre. Dhe se, a mua bete, a Jo se duke dalë mbrojtje, nuk është Gjë sekond, gjë Edhe ato sekond. që e kanë hedh nuk janë aq burra se Po, gjë se betohem, gjë. Ato burra që dojnë mi bë dam, bëj dam, shko bëj jo privat, jo vlla, je i zoti me e kap, shko kapi, po që janë këto kardhiqe si bani, pa Dhe lidhje. lutem, Gjëvan, Gjëvan, je shumë gabim. Në qoftë se një njeri është 2 metër i gjatë, edhe më vjen i afrohet një njeri 1 metër, çka mund t'i kapin ai 1 metërsh i këtij 2 metërshit? Nuk ka lidhje ajo aram, po... Atë e kap, s'ka tjetër gjë, gjë Një të të dhanë za, një shantazhimi, një budalliqe se këtu ka dhe Po pra, kalamaj. pikërisht, kjo është krim për Zotin e madh. Krim moral. Shtuar bën religjor, njerëz. Shife tash i ta Po themi nuk bëj diçka. kështu. Shife ta themi diçka. Me vëmendje, para 3 vitesh janë publiku këto video nga Kebe Roma. Po nuk ka pas ma bujë, se si kam pa rast të tona, la. Kjo bani buj tani, do më thonë e hedhën ndonjë herë edhe bën nami. Po kjo ka dalë edhe herë, e keni në Telegram. E kanë diskutuar edhe herë. Njëjtin muhabet, po tani se u ram pak në qenet vëmendjes, mëse me hedh për shembull një njeriu që se një kush si rrugë kuj, se di sa më kupton. Po e kanë marrë hapun, do më thonë më kanë kap. Më kanë kap, ku s'thuhet po. Nuk e di. Po s'kesh mirë, qa keni një vlla diskutoni pse i bëni të gjana me video, me poste, me budallëriqe. A jeni me personin, Nuk e di. o vlla, ç'është ky muhabet që bani? Tu shantazhu, ai tjetri ka familje, keni edhe ju tjerë familje, a turp më mi pa kush të gjana. Lutem. Ka bërë çka ka bërë, vari les kthehet mbrapsht. Po të shështur I herë, i herë, Gjovan, do të me kuptu diçka. Gjovan, do të kuptosh diçka, që në qoftë se unë e hedhi një video në TikTok, më të partë janë një rrethi më i afër jemi që e shohin, apo që të ndjekin më shumë të. Pra në qoftë se një njeri ka hedhë video në teme, në atë aspekt familja e tij e kanë pa më të partë, edhe kjo është fakt. Do të kesh çka respekt për vetë ti herë. O Flavio, nuk e di se kujt ja ka dërguar, kujt ja ke dërguar atë video që thonë të Po ka se ka dërguar video kiamat, mëra video kiamat. E ka regjistruar video kiamatën. Se di sa kupton. Me para 50 me ish dashur edhe shok me një femër që kam pas qenë i lidhur. As nuk du ta diskutoj fare. Krejt vazhdon të merrmë me një atë punë. Veç mos më hipni në kërpeza si për një atë poshtë Merrni me këto, se po vrasin e presin, shkret pa fajshëm, shkoni merrni me këtë budallin. Kë këtë po vet ka. I jep vëmendje Aronit. Sa të trash jeni ma burr. Po shok. E, nuk du me e pop mu atë argument. Atë njeriu që ka hedh videon e sfidoj ta hedhin edhe fytyrën asaj. Banja një atë njerë, jepi famë edhe asaj, jep, jep, hidhe. Apo mos ke frikë se mos anë njeri jot, jo vlla, s'po të kuptoj pse se hedhni. Hidhni edhe fytyrën e robit tjetër. Jo, jo, femër. Ato që e kanë hedh, kush janë? Janë TikTok sa? TikTokera? Po shumë, po më janë që e kam rrah, këta që i kam rrah. Ke ke rraftë, se nuk e di unë. Po ta i kam rrah, pranëm tani, po s'du m'ja përmend emrin, sa kupton se m'ja përmend emrin lumturohet. Ta përmenin komentuesit e imagjinon ti se m'ja përmendën emrin ata, eksitojnë krejt, na ka përmend ruhen njëru. A kupton apo jo se kënaqen? Mos më duket gjë e mirë kjo që po bani o njerëz. Po pikërisht pra, pikërisht, i vrapti lumi Zot. Normal. Ai njani nga ata çuna, ore ore çuna, ore çuna. Po nuk ka Ore çuna, që. Që sekond. Njani nga ata çuna, se s'do m'ja përmend emrin, është lidh me këtë gocën tani. Është lidh me këtë. Jeton me të, po nuk e di punët e tina. E ka bërë edhe video ajo goca vet, të thonë që A pa pash zotën e madh. Është lidha, e ka dhe e goca me kremin bile video me të në profil. A, një për Po ka ka marrë atë gocën, ai çka ka të? Po, po tash i do me kallzu popullit që dashën time e ka pas Aroni, është krenari, jo shok. Kupton për ato është krenari kjo pjesë. O Renzi, nuk ma merr mendja se është kjo që thu ti ma. Pa? Po ajo me videon e plot, çfarë do të jetë të thonë? Hidhni videon e plot. Hidhni videon e plot. S'po në shu, po... Se besoj. Ati e vajzë, se pa të bëmbani me kalu në ekstrem, bre. Jo, mos kena me kalu se ma vetë po bëjmë hëndrysh. Qëto. S'po duhet tash. Unë ngjaj sekond, po fillova me të i bjen mu bë si ata. Po jo më rëndë, nuk është mirë me nxjerr gjana kështu si nxjerr në juve, or. Po pikërisht pra, po nuk du mu bë si ata. Qaroni më vëlla në privat, për që janë bë private? Ja se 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 më të nxjerr sa. Lene, lene. Mos nxjerr as Ik, gjana. ik, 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 ik. As mos i jep za fare mua bet, lene që dia më madhe 3 ditë gjatë. Leje që kemi sqaru, sqaroje vetë në privat. Ik, aman, aman, se marojnë me ashtu. Tur, po degjenerojnë. Ciao Gjovan, ciao, ciao, ciao. Ciao, ora. Ciao. Kjo ka, ha. Jo, më shak, po të edhe, po pse, pse po duket burrni? Që se e nxjerrin kësaj, për shembull, apo ty, apo tjetrit, ajo është... Mos më përmendni emrat kërkujt, që ose njerëzit janë të u marrë me atë muhabetin tem, leni të merren i ndjen kënaqësi, okej? Nuk përmendni emrat njerëzve, o vlla, a kupton ti se arritja më e madhe për ta është me i përmendun, o shok, alo se ke kuptu? Ato fol filani, filani, filani në live, përplasin o shok, në live flasin. E kupton ti se ku kanë arrit me, me u kap, o shok. O njerëz, ju lutem. Tani, jam dakord se nuk është gjë e mirë. Për zotin ma, për mu nuk është se më rrit vlerë mirë. Për zotin ma, për mu nuk është se më rrit vlerë mirë. Për zotin ma, për mu nuk është se më rrit vlerë mirë. Për zotin ma, për mu nuk është se më rrit vlerë. Hapin live-in, rrinë të fol për... Ha! Se s'mund të them, ma një herë kam thonë jetë teme në TikTok atë fjalë edhe jem penun në direkt me një herë. Por arritja, mirë, arritja disa burrave në TikTok është se janë hapin live-in flasin për muhabetin tem. Për atë senin tem. Ha, për pash zotin e ma. A është muhabet, a është arritje e madhe? Posh familjen, të marrë famë nga Edhe po ja u bëj me ben zot, Bani bosh, tonë ta individat që janë të folë për këtë punë, që hapin live e flasin për këtë punë, bani bosh tonë, në që ose sot për sot, pos pas ma shumë famë, ai sen jem, se sa tonë këta bashkë. Edhe për famë janë të u ba, a, be, muhabete katë, mu më vrasin me i folë, ama, a, ata për që ato e kanë qëllimin, ju lutem, që, në gjë muzikë edhe lamë. Po shka një marciona, keni të rëzisht. Qja s'ka lidhe gangster, jo vlla, s'jam shit kur gangster, s'jam gangster. S'jam gangster, jo vlla. A keni... A keni... A keni... S'ka lidhe kanë pjerën ta muhabete kotit. Gangster dhishën TikTok, s'ka me kena, s'ka me pasa, s'ka pas kur.